Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Donika Gjemajli dhe sot së bashku do e mësojmë mësimin mrekullit e botës në antik. Kjo njësi i takon temës qyteti organizimi i hapsirës së banimit. Rezultati që ka duhet ju të arrini është të identifikoni veprat e shquara arkitektonike, kohën dhe rrethonat e ndërtimit të tyre, funksionin e tyre dhe t'i vlerësoni ato si trashëgimi kulturore. Për ju e kemi mendu një pyetje kyçe, pra në të cilën ju duhet të përgjigjeni. Pse është e rëndësishme ekzistenca e këtyre veprave arkitektonike sot? Filloj me murin kinez. Kjo struktur ka nisur të ngrihet rreth 2500 vjet më parë. Muri i madh kinez është i gjatë mbi 7000 km përgjatë territorit të Kinës. Në vitin 1987, muri i madh kinez u përfshi në listën e trashëgimive botërore. Ndërtimi i tij filloi që në shekullin e 9 para Krishtit, kur pushteti i pjesës qendrore të Kinës vendosi të lidhte me mure kështjellat për të mbrojtur nga sulmet e mongolëve. Muri i madh është i përbërë kryesisht nga materiale ndërtimi si toka dhe dhell. Por, ajo që është më e çuditshme është se në përbërje të këtij muri mund të gjendet edhe orez. Studimet e sotme tregojnë se orizi ndihmon në rezistencën e murit. Ndërtimi dhe mirëmbajtja e murit të madh kinez ishte detyrë e të dënuarve gjatë dinastisë Cen. Për të dalluar të dënuarit nga punëtorët e thjeshtë, atyre u arruanin kokat dhe i detyronin të punonin me zinxhir. Pra, në figurën ne e keni fotografi të pamjes së murit të madh kinez. Vazhdojmë me Akropolin e Athinës. Akropoli i Athinës është një nga monumentet më të famshme arkeologjike në botën e lashtë. Gjindet në një kodër lartë mbi Athinën, në greqisht do të thotë qytet i lartë. Zhvillimin e hofshëm e pati gjatë kohës së artë të Athinës, gjatë sundimit të Perikleut. Gjatë shekujve, Akropoli shërbeu për shumë gjëra, si shtëpi e mbretërve, shtëpi mitike e zotrave, qendër e besimit, si dhe sot është një atraksion turistik. Ai i ka mbijetuar bombardimeve, termeteve masive dhe vandalizmave, por prapë se prapë qëndronë si një kujtese historisë së pasur greke. Sot a i është në nëmbrojtjen e UNESCO-s si trashëgimi botërore. Në të gjendet në disa tepuj, por më i famshmi është a i Partenonit. Pjesa më atraktive e Akropolit është Partenoni, tempulli i cili është tempulli më i madh në stilin dorik. Përmban shumë skulptura, por më e rëndësishmja konsiderohet skulptura e perëndeshës Athina. Pra po e shihni se si duket Akropoli i Athinës nga fotografia. Vazhdoj me amfiteatrin Koloseumi në Rom. Simboli i Romës, Koloseu, qëndron akoma me atë pamje mahnitse si 2000 vjet më parë. Amfiteatri zinte një numër prej 50.000 deri në 80.000 spektatorësh. Njerëzit kishin një arsye të mirë për të mbledhur brenda ambienteve të ti, duke shijuar arktime të tila si gara gladiatorësh, gjuetit të kafshve, ekzekutime dhe drama të bazuara në mitologji. Në ditën e sotme, Koloseu është një nga atraksionet më të njohura turistike të Romës. Pavarësisht se është dëmtuar nga termeti dhe grabecit me kalimin e kohës. Në vitin 2007, Fondacioni i ri për 7 mrekullit zgjodhi strukturën e ti si një nga 7 mrekullit e botës. Pra, po e shihni se si duket amfiteatri
Koloseum në Rom, nga fotografit. Vazhdoj me tjetrën Forumi Romak. Forumi Romak është i vendosur në zemër të qytetit të Romës. Forumi Romak është një shesh drejt këndor rrethuar nga rënojat e disa ndërtesave të rëndësishme të qeverisë së Romës së lashtë. Në kulmin e lavdisë së perandorisë, vendi shërbente për fjalime publike, gjykime dhe ndeshje gladiatorësh, si dhe ngjarje të tjera komerciale. Në kohën e më vonshme, vendi ishte vendi përsosur për shumë artist dhe arkitekt që studioni në Rom për të skicuar gjatë shekullit të 17 deri në shekullin 19. Sot, Forumi është një atraksion turistik që tregon rënojat e disa prej ndërtesave më të rëndësishme që Romakët e lartë kishin. Pra, në fotografi, në pjesën e djathtë isheni dy perspektiva, si ka qenë Forumi Romak, fotoja e parë, dhe si është sot. Këtu i keni dy burime të rekomanduara, pra ku mund t'i gjeni në YouTube, e para flet për 7 mrekullit e botës dhe e dyta keni për si është ndërtuar muri i madh kines. Çka duhet ju të bëni? Ta plotësoni këtë tabel për mrekullitë e botës. Pra, në shtyllën e parë vendosni veprën, cilat vepra i trajtuan bashk si mrekulli të botës, vendin ku gjinden, funksionin për çka kanë funksionuar atëherë kur kanë për kohën që mësuam dhe funksionin sot, për çka funksionojnë sot. Dhe në shtyllën e fundit e keni vlerësoni se cila është rëndësia e tyre si pas jush. Miru takofshim në orën e ardhshme.